V.rrimi i biznesmenit që u vran nga jati pamje të rënda e oma në gjendje të rëndë. I zhdon lam të mira fundit biznesmenit nga Kosova Albert Krasniqit. Miku i afërt i estradës shqiptare u përcoll për në banesën e fundit pak pas mesdite. Krasniqi do të prehet në varezat e qytetit në lagjen Dragodan të Prishtinës. Ceremonia e varrimit është zhvilluar me një numër të madh njerëzish, ndërsa në mesin e tyre pranishme ka qenë dhe Besagashi, me të cilën raportohet se u nda pa kohë më parë. Gjithashtu, për t'i dhënë lam të mirë në fundit, miku të tij të ngushtë ishte edhe reperi Skivi. Në disa foto të publikuara nga mediat kosovare shihet edhe momenti dhimbshëm kur nënës së biznesmenit i bie të fikët nga dhimbja.